Do ndalesha tek dy bashkëpunimet me Luana Vjollca dhe Matteo Sfroko. Që janë këngëtar, në kuptimin e fjalës, po që morën nimën e bujarit. Thuaj tamam. Po pra këtë po duhet ta thoj, duhet ta thoj. Po nëse, edhe kjo është gjë e mirë. Tash po të shpjegoj të dyja. Shumë shpejt. Me merrën telefon, çu kujtohesh se jam në tan drejt. Ora ai thon, "Po kanë dashur, jam tha, ma ne u kujtova." Thash ai bukurosha. Është simpatike kështu. Sa du me takuar në këtë thashë, po me takona, edhe në Tiranë, në takova në Tiranë, edhe me çojnë një drek. Më çojnë një drek të një lokal shumë i bukur, aty me peshku, kënaq me pi me vend, tu bë mohabet etj. Se kishte takuar asnjëherë? Asnjëherë. Okej. Edhe më thotë, mua thotë, du me bë thotë, duhet me ty. Thonë, duhet me mua. Okej. Dakor, më duhet me mua, po kusha ka kompozu këngën, ku ka kanë, s'mendon shumë se ajo e kishte qëllimin këtë tjetër kund. Dhe thamë unë, kusha ka bë këngën, kusha është, jo tha këngën se ka bë kërkush, po kënga është e jotja. Këngën teme thashën me përsërit, me bë thash 2 herë, po tha. Po është mirë, më thash, pa për cilë këngë e ke fjalën ti? Tha, mi dhe flak mallit tim. Me po unë kam bërë një realizim shumë bukur asaj, që e kam veti, a kupton. Nga Hitler. Nga Hitler. Repertori tonë. Po do filloj, po ne du me bëhe, ti më thuj mu, qa, dytërimet e qa, jam më tash shumë dytërimet, tash me, bësu po, thosh, a bëhet tash, a bëhet për qef, si bëhet për qef. Jo, thë do e bëjmë, thë, ne, këne ram bëmë, po për zotën me tanë drejtën e shpirtit, ma më ushimenet. Në gjoj i thashëm, unë i kam thamë në të mikës, në gjoj i thashë, ti bane këngën që zërë e kënoje, shkoj orkestroje. Ma bja thash mu të orkestrunë, që ose unë thash, nuk jam i knaqën, atë që ti ke ba, ta shok thash mesin prapa, po nuk e bajnë. E bani në fakt një djalë në Kosovë, një djalë i rinë Kosovë, shumë i talentuar. Kur e kam pru këngë, ma ka pru këngë, e kam në gju, kam met, jërë se kunisht i knaqën. E i kam thanë, pa e bajnë, sepse temjat e qashtë, për shumë, nuk e bani këngën se ishte i këngëtare, ose do të medale më pa këngëtare. E bani këngën, ma të e për sportivitet. Komplet bane i duhet në Bujar Shamilin, kënga është e bukur, po faktikisht kënga ka shku 22-3 milion klikime. Mori në gjithë të klikime. është në këngë më të arritshme. E tjerë. Kam marrëdhënie jashtëzakonisht mira me të. Përgjigjet në telefon sa herë që e marr ose sa herë që më marr. Kur ka aktivitetet, koncertet e saj që i ka pas të gjitha këtu në Tiranë. Pra këngën e këndoni bashkë në aktivitete? Këngën po, kena kënu këngën, aktivitete kena kënu këngën.